Mirë dhe shkojmë me një lajm të fundit në qytetin e Shkodrës. 14 efektiv dhe ish efektiv policie janë arrestuar dhe kjo për akuzën se kanë abuzuar me tenderin e rekonstruksionit të komisariatit të policisë në Malcinë e Madhe. Do të kemë në një lidhje të drejt për drejt kolegun Bepin Kolvataj. Bepin, më mbroma. E veres, më mbroma. Si që thatë dhe junë, pak është një operacion policori zhvilluar gjatë ditës së sotme, ku kam përfunduar të ndaluar nga ana e efektivet policisë 14 punonjës të kësaj strukture dhe ish punonjës të cilve ju rëndon akuza abuzimit me një tender që ka të bëj me rekonstruksionin e komisariatit të Malcinë së Madhe, një proces në fakt që ka ndodhur në vitin 2019, aso kohë është kryer një rekonstruksion i pjesëshëm në fakt i kësaj godine, dhe si që duket pas afro 5 vitesh nga përfundimi i këtij procesi, janë hapur dokumentat dhe është zbuluar se ka patur një abuzim, të paktën këto janë informacionet që vijnë nga Komisariati i Policisë së Shkodrës sa i përket firmosjes që kanë kryer këto efektiv ndaj dokumentacionit të këtij tenderi. Është një vlerë në fakt që të paktën nga burimet paraprake bëhet me dije që është një vlerë nëse i referohemi shumës financiare për cilën dyshohet se është abuzuar, kemi të bëjmë me rreth 200.000 lekë të reja apo 2 milion lekë të vjetra. Të paktën ky është informacioni që kemi arritur të sigurojmë, megjithëse policia e Shkodrës është treguar në fakt e rezervuar për të vënë detaje për arrestimin e kolegëve të tyre. Gjithsesi do duhet për të parë në orën e ditës nëse do të ketë më shumë informacione që do të zbardhen se i përket këtij operacioni të kryer. Mes emrave të arrestuar bie në sy edhe ai ish shefi të rendit Sajmir Rustemi apo specialistëve në sektor të ndryshëm në drejtorinë vendore të policisë së Shkodrës, të cilët aso kohë kanë firmosur natyrisht një proces në fakt që ndollë rëndom sa herë kryen të tila investime, pra kryot një grup pune që më pas duhet të marrë në dorëzim të tila objekte dhe të hedhin firmën. Do të mbetet për të parë se çfarë do të bardhet më tej nga ana e dokumentacionit që disponon prokuroria, por edhe akuzave ndoshta specifike që do të bien mbi secilin prej efektivëve të cilët janë tashmë të ndaluar në komisariatin e policisë së Shkodrës, të cilët natyrisht do të jenë më pas me akuzat e plota dhe me gjitha materiale që ka dosja hetimore në momentin që do të dalin për të njohur me masën e sigurisë në gjukatën e shkallës të parë të Shkodrës. Bepin, ju thatë se policia po tregohet të rezervuar në informacion dhe duke marrë parasysh edhe faktin se është një operacion në zhvillim, por në që se ju keni arritur të mësonit, është një padi po themi e vjetër, pasi bëtë për fjalë për vitin 2019, kur është dhënë këtë tender, apo kur ka një spuna për rekonstruksionin e godinës e policisë, apo ka është një denoncim i kohëve të fundit që ka ka vënë në lëvizin i farforën e drejtësinë? Pasën nga burimet paraprake kemi të bëjmë me një denoncim të kryer kohët e fundit, sepse është një ngjarje që ka ndodhur rreth 5 vite më parë. Rekonstruksioni i godinës së komisariatit Malcinë së Madhe ka qenë një rekonstruksion në fakt i pjesëshëm, që aso kohë i ka ndryshuar më shumë ti fasadën dhe një pjesë të atyre zyrave të shërbimit që kishin bënë drejt për drejt me qytetarët, dhe ku mori pjesë edhe ministri asaj kohe Sander Veshaj në inaugurimin e saj, ka qenë në fakt një rekonstruksion që është kryer edhe me financimin e një pjesë të bizneseve të zonës së Malcinë së Madhe, aso kohë i tillë prezantua në momentin kur u kryer ky proces i ndërhyrjes. Do të mbetet për të parë në fakt kush ka qenë indicia kryesore e këtij hetimi, sepse nëse i referohemi, unë gjithmonë po i referohemi informacione dhe paraprake, nëse i referohemi shumës për cilën bëhet fjalë, është shumë deri diku çesharake në aspektin e asaj se çfarë mund të kemi përfituar 14 punonjës të policisë së shtetit në një vlerë prej 2 milion lekësh të vjetra. Kjo do të mbetet për të parë në fundullet plot të kësaj dosje hetimore të këtij rasti në fjalë. Nga informacionet është përdorim detyre apo përfitim të parave, pasi ndoshta një pjesë e atyre efektive kanë shpërdoruar detyren duke mos kontrolluar dokumentacionin? Nga informacionet e drejtanishme kemi të bëjmë një abuzim me tenderin në kryer aso kohë. Kjo do të mbetet për të parë, thash edhe më herë, sa i përket përgjegjësisë konkrete që ka secili prej tyre, sepse natyrisht kemi të bëjmë me firma që hidhen në momentin që ngrihen grupet e punës të marrjes në dorëzim të tilla objekteve, dhe besoj që secili prej tyre i ka të ndara përgjegjësi që ka pasur në atë rast, apo edhe akuzën. Kjo do të varet në mënyrën se si e ka ndërtuar prokuroria rastin e fjalë.
Mirë dhe pjenë, falenderoj për gjithë informacionet, do lidhemi sërish sa të keni zhvillime apo të keni informacione edhe më të plota për aksionin e policisë, ku si që tham, 14 efektiv apo ish efektiv të komisariatit të Shkodrës janë arrestuar duke u akuzuar për abuzim apo për shpërdorim të detyrës dhe bëhet fjalë për një tender për rekonstruksionin e komisariatit të policisë së Malësisë Madhe në vitin 2019.